Një person mbeti I plagosur me sende të forta pas një konflikti për ndarjen e hapësirave në plazhin e Shengjinit. Ngjarja ndodhi rreth orës 14 të së dielës në zonën e Kunës, ndërsa I plagosur mbeti shtetasi Armando Marku. Ai u dërguar me urgjencë në spitalin rajonal të Lezhës dhe pasi mori ndihmën e parë mjekësore më sot se ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Policia, e cila mbërriti më një herë në vendin e ngjarjes, bëri të mundur identifikimin e autorit të dyshuar. Ai është shtetasi Paris Deda, I cili arriti të largohet pas ngjarjes duke shpëtuar prangave të policisë. Nga veprimet paraprake hetimore bëhet me dije se konflikti mes dy personave, të cilët kishin bizneset afër njëri tjetrit, ka nisur për vendosjen e shëzlloneve në brezin e rërës, për të cilën pretendonin pronësi të dyja palët. Duke mos gjetur zgjidhje, dy personat janë përplasur verbalisht me njëri tjetrin e më pas Paris Deda ka goditur fizikisht dhe me sende të forta Armando Markun, duke I shkaktuar fraktura në kokë. Konflikti mes tyre ka ndodhur në mes të pushuesve, të cilët këtë të diel ishin të shumtë në zonën e Kunës. Në Shengjin. Policia, e cila nisi hetimet në lidhje me ngjarjen, ka shoqëruar në komisariat dhe po merr në pyetje disa persona për shtarimin e plot të rrethanave, ndërsa po ushtron kontrolle për kapjen e autorit të dyshuar Paris Deda. Ndarja hapësirave në plazh është thyer shpeshherë në burim konflikti me subjekteve private në Bregdet, ku nuk kanë munguar as viktimat, siç ishte rasti qershorit të vitit 2021 në Velipoj, ku mbetën të vrarë 4 persona.